Në shumë raste, zyrtar të lartë i qeverisë përfshirë posaçërisht kryeministrin Albin Kurti dhe ministrin Ejup Maqedonci, paralajmërojnë për kërcënime ushtarake dhe sulme të Serbisë ndaj Kosovës. Megjithatë, dy njohës të mirë të rajonit Ballkanit Perëndimor dhe marrëdhënieve trazuara të Kosovës dhe Serbisë nuk shohin ndonjë tensionim të veçantë përgjatë kufirit. Xhemi Shi ishte zëdhënës i NATO-s në kohën e bombardimeve në vitin 1999, ishte goxha i drejtpërdrejt lidhje me diskursin e luftës edhe sulmeve të mundshme nga Serbia mbi Kosovën. Për Shi, një figurë e njohur në Kosovë, nuk është në rregull të flitet për kërcënime ushtarake. Madje ai ka kërkuar që të ndalojmë së foluri për kërcënime edhe të kthehemi në tryezën e bisedimeve. Nuk shon ndonjë tensionim të veçantë në kufi. Serbia nuk i ka shtuar trupat e saj atje. Kfor po ashtu ka rritur praninë në veri pas sulmit të Banjsk. Pra marrëveshjet e sigurisë janë të qarta. Unë mendoj se duhet të ndalojmë së foluri për kërcënime, si dhe të kthehemi në tryezën e dialogut, ka theksuar Shi. Edhe Marko Preleç, hulumtues në grupin ndërkombëtar të krizave, është në të njëjtën linjë argumentimi. Sipas tij, deklaratat e Kurtit janë pjesë për të fituar simpatinë e ndërkombëtarëve edhe për Kurtin, çfarëdo që mund të bëj për të rreshtuar me Perëndimin edhe për ta nxjerrë Serbinë si pro ruse duket se ka kuptim, deklaroi hulumtuesi Preleç.